të pak nga administrata e komisionit të shkryre gjithë veprimtaria për njoftimin e partive dhe subjekte politike, gjithsesi është e mundur që edhe në një parti tjetër politike e cila ndoshta për në një arsye që slidet në, ta, në një arsye potenci subjektive ka pasur pa mundur të njoftohet, ka të drejtën, sigurisht që të marrë pjesë të futet në mbledhjen e ndaj dhe t'japi opinionin e ti. E vetëm që do doja t'ju thoja për secilin nga kolegët përfaqësues partive politike, sigurisht kanë lirinë e tyre për të shprehur opinionin e tyre mbi gjithë atë se çfarë mendojnë mbi optikën e tyre për ndryshimet eventuale në reformën zgjedhore, por do duhet pa të parasysh që do duhet të kenë në fokus sigurisht ato të cilët janë dhe objekti veprimtarisë së këtij komisioni. Spari gjitha rekomandimet ose BEODIR-it, së dyti edhe vendimet e gjykatës kushtetuese pa u kufizuar në çështje të tjera që ata e besoj mund t'i konsiderojnë të vlefshme dhe të dobishme. Ndaj kështu që jemi të gatshëm tani të fillojmë edhe të dëgjojmë me shumë kujdes çfarë do lloj opinioni, sugjerimi apo ide tjetër lidhur me atë se si dhe çfarë do duhet të prodhojmë në fund këtë komision.